Do të kalojmë tani me lajmin e fundit, siç keni patur mundësi ta ndiqni nëpërmjet fleshit ton informativ, një aksident rrugor ka ndodhur në rrugën Xhanfize Keko në kryeqytet. Këto janë edhe pamjet e drejt për drejta që vinë nga vendngjarja, ku ka mbetur e plagosur drejtuesja e mjetit të aksidentuar, siç po e shihni, por edhe një kalimtare. Për më shumë do të kem një komunikim për detajet të tjera të këtij aksidenti, siç e shihni pra makina tip Benz Mercedes ka përfunduar në trotuar dhe ka goditur madje edhe pemën, një nga pemët të cilat ndodhen anës rrugës, duke e shembur pra, duke rrëzuar pemën edhe duke psuar pra dëm e makina, por edhe është lënduar, ka mbetur e lënduar drejtuesja e mjetit. Shohim dhe gjakun, pra gjithashtu edhe një kalimtare ka mbetur e plagosur dhe të dyja janë dërguar në spital. Këto janë pamjet pak më herët, kur ka ardhur me njëherë pra autoambulanca, e cila ka transportuar pra personat e plagosur, pra duke i marrë nga vendi i ngjarjes, duke i transportuar në spital. Shohim edhe terrenin, pra koha me shi, terreni rrëshqitshëm, por dyshimet kryesore janë pra që aty drejtuesja ka qenë me shpejtësi të madhe, ka humbur kontrollin dhe pastaj ka përfunduar kështu siç ka përfunduar, siç edhe po e shohim. Kemi komunikimin me Bezatin për më shumë detaje nga ky aksident që ka ndodhur në rrugën Xhanfize Keko pak më herët pra në Tiranë. Po Dori. Përshëndetje Vini, aksidenti ka rreth 20 minuta që ka ndodhur, dyshohet se shkak të këtë ngjarje rrugore që është specia e lartë e mjetit të Benz, po ashtu edhe lagështia në rrugë, e cila për shkak të shpejtësisë të normave të lejuara ka bërë që mjeti të dalë nga rruga, fillimisht të përplaset me një pemë, më pas të lëndoj një kalimtar dhe duhet thënë fatmirësisht, kemi vetëm një prej kalimtarëve, një vajzë rreth 30 vjeç, ende të pa identifikuar nga policia të lënduar, por duhet thënë që në momentin që ka ndodhur aksidenti, në trotuar kanë qenë shumë persona, të cilët kanë qenë duke qarkulluar në trotuar në momentin kur mjeti me shpejtësi të lartë ka dalë nga rruga dhe ka kaluar në trotuar duke marrë përpara jo vetëm pemët, por edhe 30 vjeçaren. Nga informacionet paraprake që ka marrë nga policia, drejtuesi i mjetit është një djalë rreth 19 vjeç, i cili menjëherë është shoqëruar nga ana e policisë për në komisariatin numër 4, ku po merret në pyetje dhe do të saktësohen të gjitha generalitetet e tij, po ashtu edhe dokumentacioni i mjetit dhe duhet parë nëse ka qenë në efektin e alkoolit në momentin që ka ndodhur aksidenti apo jo. Ajo që vlen të theksohet është fakti se pasojë e këtij aksidenti kalimtarja ka marrë dëmtime shumë serioze, ajo është nisur me urgjencë drejt spitalit të traumës për të marrë ndihmën e nevojshme mjekësore, por nga të dhënat që më vijnë nga vendi i ngjarjes, ato dhënat në fundit thonë që gjendja e vajzës ishte kritike. Ajo nuk është mundur të identifikohet nga ana e policisë deri në këto momente, pasi primare për uniformat blu, por edhe për blutat e bardha ishte dërgimi i saj me urgjencë drejt spitalit, pasi dëmtimet e marra nga përplasja që ka psuar nga ky aksident ka qenë mjaft e madhe. Duhet thënë se gjithë kjo skenës të dëgjuar nga kamerat e sigurisë të bizneseve në vendngjarje që do të shërbejnë sigurisht si një pasqyrë mjaft e qartë për policinë për të kuptuar gjithë veprimet e drejtuesit të mjetit, i cili siç e theksova është shoqëruar, është 19 vjeç, ndodhet tashmë në komisariatin numër 4 të policisë, ku do të saktësohen, do të merret një dëshmi në lidhje me çfarë ka ndodhur rreth 20 minuta më parë në rrugën Xhanfize Keko, po ashtu do të shihet nëse ka qenë në efektin e alkoolit, në efektin e lëndëve psikotrope dhe nëse ka pasur leje drejtimi apo dokumentacion të rregullt për mjetin. Të kuptova, Dori, nuk është hera e parë për fat keq që ndodhin aksidente aty në atë rrugë, sepse mbaj mend që diku shumë pak metra më poshtë, disa muaj më parë ka patur një aksident me pasojë vdekjen apo jo? Në të njëjtën rrugë. Në fillim të vitit të kaluar, pra të 2020-s, pati një aksident mjaft të rëndë me 2 viktima, të cilët të dy ishin kalimtar të rastit, në një aksident të ngjashëm me këtë të sotmit. Sigurisht që policia ka bërë një plan masash, janë ndryshuar edhe kushtet e mjeteve, ka pasur ndërhyrje edhe në tabelat sinjalizuese që kufizonin shpejtësinë, por si duket këto masa nuk reflektuan në sensibilizimin e drejtuesve të mjetit për të
pasur një ndërgjigje në rast të parë që brenda qytetit duhet të ecë me një shpejtësi që nuk duhet të kalojë 40 km/h, po dukshëm ky mjet i Benz ka pas një shpejtësi më të madhe, shumë herë më të madhe, për aq kohë sa është përplasur në një pemë që ishte anës rrugës, ka mundur ta thyej komplet atë dhe sërish shpejtësia ka qenë e lartë se ka marrë përpara edhe kalimtarët. Të kuptova. Mirë, Dorë, të falenderoj për informacionet që përcollën këto komunikim së bashku. Faleminderit juve. Isha me kolegen Dorian Bezat, edhe njerë këto janë pamjet nga vendngjarja për këta aksident, le të shpresojmë që kalimtarja pra të jetë shëndoshë mirë, pra të mos ketë pësuar dëmtime serioze, ndërkohë që 19 vjeçari edhe sipas njoftimit policisë, pra ai që ishte në drejtimin e këtij mjeti tip Benz, 19 vjeçari me inicialet JB, sipas njoftimit të policisë, është shoqëruar në komisariatin numër 4 për të marrë në pyetje dhe për veprimet të mëtejshme hetimore.